Më ngjesi i sajtës në rrugën e Lapit në fush Kosov ishte i qetë. Mirë po, gjatë pas ditës, qetësin aty e prishën disa persona. Ata u përleshën me zvete dhe arsyeja ishte një vend në parking. Tu në fush Kosov në rrugën e Lapit ka ndodhë një përleshje mes disa burave për shkak të një vend parkimi. Policia në vendin e ngjarjes ka arrestuar tre bura, të cilët janë dërguar në mbajtje. Dëshmitarët e rastit kanë hezituar të flasin për televizionin lidhur me rastin e fjalë. Ndërkohë sipas tyre përleshja eskaloi deri në përdorimin e armëve të ftohta. Të shtat ka qëndruar në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në fush Kosov, ku edhe ka marrë trajtim njëri nga të lënduarit që ishte sjell për trajtim. Sipas mjekut kujdestar në këtë qendër, i lënduari është pranuar në gjendje stabile me disa lëndime jo të rënda. Policia në vendin e ngjarjes ka arrestuar tre të dyshuar meshkuj. Me vendim të prokurorit, dy prej tyre janë dërguar në mbajtje, ndërkohë një nga ata është liruar me procedurë të rregullt.